Mazhuranca nuk ka të ndalur me skandale, po synohet të politizohet deri në pikën e fundit edhe sistemi shkollor parauniversitar në vend. Partia Demokratike Shkodër denoncon përdorimin objekteve arsimore për zyra elektorale dhe propagandë politike. Shkolla nëndjeçare e Bërdicës së Madhe është kthyer në një zyrë elektorale të kandidatës së LSI-s dhe Partisë Socialiste zonjës Keti Bashdari. Vendosja e posterit të kandidatës dhe e flamujve të Partisë Socialiste në një objekt arsimor është një shkelje e rëndë e kodit. Neni 8 i ligjit për arsimin parauniversitar thot, arsimi parauniversitar është i depolitizuar, ndërsa neni 32.4 e këti ligji shprehet qartë, ndalohet organizimi veprimtarive partijake në institucionet e sistemit arsimor parauniversitar. Me këto veprime, po shkelet edhe kodit zgjedhor dhe konkretisht neni 3.7. Në përjashtim të rasteve të parashikuara në ligj, ndalohet vënja në përdorim të subjekteve zgjedhore, i mjeteve, fondeve dhe materialeve të ndryshme pronë publike, si dhe burimeve njerëzore të administratës publike të çdo niveli. Të gjitha këto, veprime të kundraligjshme nga ana mazhorancës tregojnë qartë panikun që i ka kapur nga humbja e sigurt me 21 qershor.